nuk u kualifikua në finalen e Eurovision, reagon për herë të parë këngëtarja Ronela Hayati. Mbrëmjen e djeshme, Ronela ka hapur natën e parë të Eurovision, ndonë se performanca e saj ishte shumë energjike, nuk arriti të kalonte në finale. Kaq mjaftoi që të gjithë shqiptarët të mos ndaleshin nga komentet Dasha Kese dhe jo vetëm. Pas kësaj pak minuta më parë, Ronela ka reaguar në përmjet një postimi në Instagram. Edhe si kur të kisha shkuar në finale, e di që do të kisha dale fundit. Por sasia e dashurisë që ka marrë është e madhe. Unë e fitova Eurovisionin sepse fitova turmën dhe turma ka gjithmonë të drejtë. Ju dua, kruan Ronela dhe duket se ka ironizuar paksa kritikët. Rikujtojmë se ajo pati mbështetje të madhe në rrjet edhe nga jashtë Shqipërisë për këngën e saj.